Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ajo që fermerëve u ndodh në dimër apo në pranverë duket tani në verë, kur është koha që ata të marrin frytet e punës së tyre. Serat e shkozetit para pakosh u përmbytën dhe në atë kohë Televizioni Adrianet ishte pranë për të pasqyruar dëmet që ata dhe shumë biznese të tjera të asaj zone posuan. Ndërkohë tani pasojat e përmbytjes janë të dukshme. Fermerët bëjnë të ditur se asnjë mas nuk është marrë që rreshjet e shiut të mos u sjellin dëme, ndërkohë që edhe ndihmat që shteti premton, sektorit të bujqësisë nuk duken askund. Bujqësia mbetet një nga sektorët e ekonomisë e cila ka potenciale të mëdha zhvillimi. Fakti se një pjesë e mirë e prodhimeve bujqësore në tregun vendas vijnë nga importi, do të thotë se hapësira dhe bujqësisë vendase për rritje janë ende të mëdha. Ndërkohë, Durrësi ka relievin ashtu edhe klimën në përshtatshme që fermerët vendas të rrisin prodhimin e tyre. Kuptohet, sot i ka ikur koha bujqësisë dikurshme në përara, pasi teknologjia u ka ardhur në ndihmë fermerëve për të patur prodhim më të shumtë e më të mirë në një kohë sa më të shkurtër nga një sipërfaqe toke edhe më e vogël. Këtë e bëjnë të mundur serat, por nëse do të ishin të mjaftueshme vetëm këto, gjithçka do të ishte zgjidhur. Çështja është se fermerët kanë nevojë për ndihmën e shtetit, fillimisht për atë ndihmë që ata të mos dëmtohen, siç dëmtohen këta fermerë nga rreshjet e shiut. Pikërisht tani kur ata duhet të vjelin domaten, duket qartë dëmi kolosal që ata psuan nga përmbytja e pakohëve më parë. Në fakt, këtu në Shkozet, ata përmbyten disa herë në vit e megjithatë asnjë ndihmë nuk kanë marrë. Ne kemi pasi fatkeqësi të keqe, ka dy sezone rreshtje që ne na dëmtohet prodhimi këtu. Arsye sepse dëgëntuesi që është nën toksor për filtrimin e ujit, kanali kryesor është këtu jashtë, është mbyllur me tubacion me beton, edhe nuk funksionon sera. Ujti që bie, shiu që bie gjatë gjithë kohës nga jashtë, hynë më nëserë, edhe nga ka bo përmytjen. Edhe këshurin dhe meni ka qenë shumë i dobet. Fatkeqësi natyrore, kush dorë këtu gënë e nuk vedhe, edhe dëmtohemi për sajrë që bishi. Vje ujti, edhe këtu blokohet kanali më dhe tje, drenazhime së përnojt, tu ku bishi, ka në ujti sipër, s'ke asë këtë hesh, asë gjithë jenë tha, të sipër e jenë tha, këtu ne jemi në qikë ma mirë, po kë uj ka, si mas objendit që është, shumë i kikë. Ajo që ata kërkojnë nuk është ndonjë gjë e madhe. Nuk kërkojnë që të vinë të tjerët e të mbjellin domaten. Ata e bëjnë vetë këtë. Këta fermer kërkojnë një ndihmë që atyre shpesh u premtohet e asnjëherë nuk u jepet. Tash ne punë e parë është puna që të kemi kullimin. Se ne pas patëm kullim këtu jemi të marrur. Se shërbime të tjera pothuajse s'na mungojnë se i bëjmë, pavarësisht se janë të shtrenjta plerat kimike të tjera, po i përballojmë avash. Ne kemi kërkesa e parë të vi fare e rregullt. Edhe banët, ilaçet i kemi shumë stent. Ati ku i morin, ma shumë fitohen e se fitohem neve. Gjatë 4 ditëve të fundit në portin e Durrësit kanë zbritur afro 10.000 udhëtar, kjo sinjalizon edhe afrimin e periudhës së pikut për kthimin e migrantëve në vendlindje me pushime. Fluksi pritet të rritet vazhdimisht për të arritur kulmin në ditët e para të muajit gusht. Në portin e Durrësit janë marrë masa që fluksi udhëtarëve dhe i automjeteve që hyjnë në vend të përpunohet shpejt, duke mos i nxjerrë pengesa e migrantëve që mezi presin të shkojnë në shtëpi. Porti Durrësit ka marrë masat për pritjen e udhëtarëve të shumtë që parashikohet të sjellë kjo javë e fundit e korrikut dhe java e parë e gushtit. Në fakt, shtimi i fluksit ka filluar të ndjehet pasi vetëm në 4 ditët e fundit në port kanë zbritur afro 10 pasagjerë. Çdo ditë portin e Durrësit e vizitojnë 3 deri në 4 trakete, të cilët vijnë nga Bari, Ancona, Trieste dhe Brindisi. Muaji gusht përkon me periudhën e pushimeve për emigrantët shqiptar në vendet e ndryshme europiane dhe këtë kohë ata përpiqen ta kalojnë në vendlindje pranë të afërmve të tyre. Burimet zyrtare të autoritetit portual të Durrësit bëjnë të ditur se ditët e fundit krahas afro 10.000 udhëtarëve me traket kanë zbritur edhe afro 2.000 autovetura dhe 295 kamion. Njëkohësisht mes Italisë dhe Durrësit pritet të vihet në punë edhe një traket tjetër me kapacitet 2.500 udhëtar. Ndërkohë në port, vetë autoriteti portual, por edhe agjencitë e tjera ligjzbatuese si policia e kufirit dhe migracionit dhe doganat shqiptare kanë marrë për përshpejtimin e procedurave të përpunimit. Numri i sporteleve shtuar ndërkohë që udhëtarët me autovetura përpunohen në sportele të veçanta. Porti i Durrësit vjen të mbetet një nga nyjet kryesore të transportit nga ku kalon një numër i madh udhëtarësh.
Në Shkozet është shënuar një ngjarje rënd ku dy të rinj pas një konflikti mes tyre janë drejtuar edhe armëve të zjarrit. Njëri prej tyre ka mbetur i plagosur, por fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se autori i plagosjes është identifikuar dhe është duke u punuar për ndalimin e tij. Një i ri 20 vjeçar ka mbetur i plagosur me armë zjarri sot afër mesditës në rrugën kryesore të Shkozetit pranë drejtorisë rajonale të bujqësisë dhe ushqimit. Sipas burimeve policore, i riu është të qelluar me një plumb në trup nga një person tjetër, i cili më pas është larguar në drejtim të paditur. I plagosuri është të dërguar më njëherë në spitalin rajonal të Durrësit, ku pas ndryrjes së mjekëve gjendet jashtë rrezikut për jetën. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se autori i plagosjes është identifikuar dhe është shpallur në kërkim. Të njëjtat burime kanë saktësuar se dy të rinj kanë patur një konflikt të mëparshëm që me sa duket kanë mbetur i pasgjidhur. Mësohet se fillimisht të rinjt kanë debatuar me njëri tjetrin, ndërsa situata ka agravuar në përdorimin e pistoletës. Nën kryetari Bashkisë së Tiranës Eno Bozdo ka akuzuar kryeministrin Edi Rama dhe inspektoriatin kombëtar të mbrojtjes së territorit se ndërtimi pa leje në një zonë të mbrojtur arkeologjike në qendër të kryeqytetit është duke u kryer me bekimin e tyre. Sipas Bozdos, institucionet e shtetit janë lajmëruar që disa muaj më parë për ndërtimin që kishte filluar, por nuk ka ndërhyrë për ndalimin e tij. Nën kryetari Bashkisë së Tiranës ka theksuar se kjo është dëshmi e dy standardeve me të cilat vepron kryeministri Rama. Me bekimin e Edi Ramës, të miku tij Alban Xhillari. Është një krim që i bëhet historisë qytetit, kulturës qytetit, që ndodh në hundën e Ministrisë së Brendshme, vetëm 50 metra larg Ministrisë së Brendshme, dhe ky është standardi i dyfisht që ka vendosur Edi Rama. Sepse sipas ligjit për trashëgiminë kulturore, ndërtimet në një zonë të tillë, çdo ndërhyrje me karakter ndërtimor në një zonë të tillë është rreptësisht e ndaluar. Ne jemi ndjeni që specialistët e Tiranës, së drejtorisë rajonale të monumentet kulturës Durrës, kanë njoftuar inspektoriatin ndërtimor urbanistik kombëtar që subjekti Folis SHPK ka filluar ndërtimin në një zonë arkeologjike në qendër Tiranës, që në datën 14 maj 2015. Dhe inspektoriatin ndërtimor urbanistik, i cili bashkë me policinë e shtetit, nuk lë rast pa arrestuar çdo fakir që e gjen duke lyer shpinë, që i gjen duke ndruar pllakat e banjos, apo që i gjen me mistri në dorë, kësaj radhe ka heshtur. Ka heshtur dhe gjitha kjo ndodh me bekimin e Edi Ramës. Qyteti Gjirokastrës e ka një aeroport, por ai kur nuk është vënë në punë. Shpesh është folur për rëndësinë e tij për zhvillimin ekonomik të rajoneve jugore të vendit, por gjithçka ka përfunduar tek fjalët. Vetë banorët e Gjirokastrës kërkojnë që aeroporti të vijë në punë, pasi do të nxiste edhe më tej komunikimin dhe shkëmbimet tregtare me Greqinë dhe vendet e tjera të Europës jugore. Gjirokastra si qendër rajonale ka pasur aeroportin e saj që para 80 vitesh. Ne sot kërkojmë të riaktivizojmë një realitet infrastrukturor komunikimi një rëndësie të veçantë për zhvillimi rajonal, i cili ekziston dhe ka funksionuar për shumë vite, por fatkeqësisht në ditët e sotme nuk po funksionon më. Nuk ekziston asnjë rast në botën e zhvilluar që aeroporti të mbyllet qoftë për arsye të krizave ekonomike, përkundrazi është i sugjeruar si element infrastrukturor që shton kontaktet duke ndihmuar për daljen nga krizat. Një qendër rajonale me standarde europiane nuk mund të kuptohet pa prezencën e një aeroporti jashtëprehur banorët e qytetit tonë. Disa prej arsyeve përse qyteti tonë duhet të ketë një aeroport. Gjirokastra kërkon të rivëjë në funksion një aeroport historik 80 vjeçar i cili ka shërbyer këtij rajoni në ditë mira dhe të këqija. Gjirokastra është qendër e rëndësishme administrative, qendër prefekture, qarku ku kanë zyrat gjithë territoritë rajonare për jugun e Shqipërisë. E gjithashtu është një qytet në UNESCO, pasuri e trashëgimisë kulturore botërore e cila përbën një vlerë të veçantë. Gjirokastra është një nga qendrat më të rëndësishme të turizmit kulturor në një rritje progresive të vizitorëve nga viti në vit. Vetëm vitin që shkoi, sipas statistikave të përafërta, kanë qenë rreth 50.000 vizitorë që kanë vizituar qytetin e Gurt.
është një ndër qendrat më të rëndësishme tregtare ku operojnë disa prej kompanive më të mëdha të Shqipërisë. Qendra më e rëndësishme e industrisë ambalazhimit të ujit me rreth 6 fabrika, si dhe industria e përpunimit të qumshit, drurit, gurit, agroindustria, plastika, ndërtimi e të tjerë. Qendra më e madhe bankare në jug të vendit me rreth 12 filiale bankash, vendase dhe të huaja. Në rajonin e Gjirokastrës janë tre pika doganore, Kakavia, Treura dhe Sopiku, të cilat përballojnë fluksin më të madh të lëvizjeve me shtetin fqinj greqin. Është një aeroport që është gati, gjysmë i bërë, do një kosto të jo shumë të madhe, se të bësh një aeroport ka kosto. Megjithatë, këtu shteti akoma nuk është ndërkëmur. Dhe e dyta, këto qeveri që kanë kaluar, s'kan patur shumë dëshirë që të ndërtojnë një aeroport në jug të Shqipërisë. Pa tjetër me pëse mos të tëtë. Po një arsye është se do krijojë më shumë mundësi për lëvizje në njerëz në një kohë shumë të shkurtër dhe shumë komode. Pa tjetër. Po lëvizja me Greqinë, me Tiranën, me largësinë që ka Gjirokastra detyrimisht, e në është nevoja, populli e pret bile, prekosh. Ndeja se është me bonese, ja e në kujtuar bon, mund të bëjë më shpejt. Pa tjetër, më të hipim dhe ne në aeroplan, se s'kemi hipër në njerë. Humbjet që ka psuar buxheti i shtetit nga shkeljet e vënë re në administratën tatimore të Elbasanit janë më shumë se 1 milion euro. Ky është përfundimi në cilin ka dalë kontrolli i lartë i shtetit gjatë verifikimit të aktivitetit të punës së drejtorisë rajonale tatimore. Shkeljet e identifikuara janë të ndryshme dhe pritet që kontrolli i lartë i shtetit të vendosë edhe sanksionet përkatëse për zyrtarët përgjegjës. Nga një kontroll në drejtorinë rajonale të tatimeve Elbasan, kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar të ardhurat munguara në buxhetin e shtetit në shumën mbi 1 milion euro. Kontrolli i lartë i shtetit nga auditimi mbi zbatimin e legjislacionit tatimor të ushtruar në drejtorinë rajonale të tatimeve Elbasan ka konstatuar gjatë periudhës 2013-2014 mospërputhje në veprimtarinë e administratës tatimore. Nga auditi në drejtorinë rajonale të tatimore në Elbasan rezultuan të ardhurat munguara në total në shumën për 142 milion lekë të reja. Ndër shkeljet e konstatuara, përmendim që nga drejtuesit e drejtorisë rajonale tatimore Elbasan, lidhja marrëveshjeve për shkryerjen e borxhit tatimor me subjektet tatim pagues, është bërë jashtë afatit përcaktuar në udhëzimet përkatëse. Mjaftë rëndë është situata për të ardhurat e munguara, në total në shumën për 142 milion lekë të reja, të krijuara për shkak se nga inspektorët e kontrollit operacional dhe inspektorët e kontrollit nuk janë aplikuar penalitete dhe gjoba sipas ligjit. Infrastruktura rrugore në qytetin e Cerrikut dhe veçanërisht trotuaret dhe lulishtet kanë afro 30 vjet që nuk kanë përfituar asnjë lloj investimi për mirëmbajtjen apo rehabilitimin e tyre. Në një kohë që fondet vendore janë të pamjaftueshme, buxheti i shtetit nuk ka financuar asnjë projekt për përmirësimin e cilësisë së jetës së banorëve të Cerrikut. Le të ndjekim vëzhgimin e realizuar nga televizioni Best Channel. Në qytetin e Cerrikut një nga problemet më të mëdha mbetet infrastruktura rrugore. Për 30 vjetësh, në trotuarët e qytetit nuk është investuar për riparimin apo heqjen e pllakave të dëmtuara. Ato janë kthyer në një tmerr të vërtet për qarkullimin e qytetarëve. Tashmë gjendja paraqitet e përvështirë për qarkullimin e qytetarëve pasi pjesa më e madhe e tyre janë të thyra, të dalë nga vendi dhe të plasaritura. Sipas banorëve, të gjithë drejtuesit që kanë drejtuar bashkinë e këtij qyteti nuk e kanë menduar asnjëherë që të bëjnë projekte për ndërtimin apo riparimin e tyre. Flitet se bashkia e madhe ka si projekt prioritar zhvillimin e qendrës së qytetit, ku në të është përfshirë edhe zëvendësimi i trotuarëve të vjetër me pllaka të reja. Projekti është ende në letër dhe sipas parashikimeve ai pritet të fillojë gjatë vitit 2016. Drejtoria e policisë së shtetit në qarkun e Dibrës ka vijuar aksionin e vet për zbulimin dhe asgjësimin e bimëve narkotike në zonën e Matit. Uniformat blu kanë identifikuar disa parcela të mbjella me bimë narkotike duke ndërhyrë më pas për asgjësimin e tyre me djegje. Njëkohësisht mësohet se hetimet vazhdojnë për zbulimin e personave përgjegjës, të cilët akuzohen për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Drejtoria Vendore e Policisë Dibër në një deklaratë për mediat vënë të ditur se gjatë operacioneve të ditëve të fundit kundër kultivimit të bimëve narkotike në Matë dhe Bulqis, janë gjetur e asgjësuar 336 bimë të ndaluara. Forcat e Komisariatit të Policisë Matë gjatë kontroleve në vendin e quajtur Poroi i Lebajt në fshatin Lis,
kanë gjetur dhe asgjësuar 20 bim narkotike të llojit cannabis sativa. Policia ka nisur hetimet për identifikimin dhe kapjen e autorëve të kësaj vepre penale, ndërsa materialet i kanë kaluar prokurorisë rrethi gjyqësor mat për veprën penale kultivimi bimëve narkotike, parashikuar nga neni 284 i kodit penal. Por sasia më e madhe e bimve narkotike të gjetura në dy ditët e fundit është në Bulqis. Në vendin e quajtur Mali Bardh janë gjetur dhe asgjësuar 316 rënj bim narkotike të llojit cannabis sativa me gjatësi nga 80 deri në 100 cm. Policia e Bulqisës ka identifikuar autorët e kultivimit të këtyre bimëve narkotike, si dhe i ka shpallur në kërkim shtetasit, Sajmir e Shaban Duriçi, përkatësisht 24 dhe 19 vjeç, banues në fshatin Dusha i komuna Fush Bulqis. Materialet procedurale kanë kaluar prokurorisë rrethi gjyqësor Dibër për veprime të mëtejshme. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Kryetari i Bashkisë së Barit, kur është mbushur një vit nga zgjedhja e tij në këtë detyrë, ka prezantuar arritjet e deritanishme, duke shpalosur njëkohësisht edhe projektet për pjesën e mbetur të mandatit. Por ai ka theksuar se do të kërkojë përsëri mbështetjen e qytetarëve të vet, edhe për një mandat tjetër për të çuar në fund platformën e tij për zhvillimin e metropolit jugor të Italisë. Kryetari i Bashkisë së Barit, Antonio Di Caro, ka për të ditur vullnetin e tij për të rikandiduar në këtë detyrë për të çuar deri në fund projektin e tij për zhvillimin e metropolit jugor të Italisë. Di Caro u zgjodh në këtë detyrë para një viti dhe vendimin për të rikandiduar e ka bërë të njohur gjatë prezantimit të arritjeve gjatë këtij viti që ai ka qenë në detyrë. Qyteti nuk mund të ndryshojë më njëherë. Kjo është e pamundur, ka thënë kryebashkiaku Barez. Duhet kohë pasi ndryshimet vijnë një nga një, pasi edhe zbatimi i projekteve nuk mund të bëhet njëherësh. Teksa ka deklaruar këtë, Di Caro ka bërë të ditur edhe disa plane afatgjatë për përmirësimin e transportit publik në gjithë rajonin, për nxitjen e zhvillimit të ekonomisë së qytetit e mbi të gjitha zhvillimin e turizmit, duke i dhënë atij një diapazon shumë më të gjerë. Kjo e ka çuar Di Caro drejt vendimit tjetër, që ai në fund të mandatit të kërkojë përsëri besimin e qytetarëve të vet. Puna e nisur nuk duhet të mbetet në mes, ka thënë kryetari i Bashkisë së Barit, Antonio Di Caro. Unë kam besim se projektet e nisura do të bëjnë që qytetarët të më besojnë përsëri. Për disa ditësh Franca është përfshirë nga protestat e fermerëve, të cilat kanë bllokuar edhe disa autostrada kryesore të vendit. Hyrja masive në tregun francez e produkteve bujqësore nga vendet e tjera europiane, me çmim shumë të ulët se sa prodhimet vendase, ka bërë që bujqësia franceze të rrezikohet ndjeshëm. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë, por masat e deritanishme në ndihmë të sektorit të bujqësisë konsiderohen të pamjaftueshme. Fermerët francezë kanë nisur të heqin blokadën nga rrugët në qytetin e Lyonit, por protesta e tyre kundër fenomenit të dampingut nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian do të vazhdojë. Javët e fundit në tregun francez janë hedhur sasi të konsiderueshme të qumshtit dhe nënprodukteve të tij, si edhe sasi të mishit të gjethit dhe derrit me çmim shumë më të ulët se sa prodhimi vendas francez. Fenomeni nuk është faqur tani, por ka kohë që vihet re. Por thirrjet e fermerëve për ndërhyrje nga qeveria franceze nuk kanë sjell asnjë veprim, ndërkohë që tani tregu francez është mbushur plot me produkte nga vendet e tjera. Sipas njoftimeve të vetë qeverisë franceze, ky realitet ka bërë që mbi 10% e fermerëve vendas të rrezikojnë falimentimin. Fenomeni i dampingut ka të bëjë me shitjen e një produkti në një vend tjetër me çmim më të ulët se sa ai shitet në vendin e origjinës. Kështu, aktualisht në Francë mund të blihen nektarina që vijnë nga Spanja me një çmim prej 40 cent për kilogram, në një kohë që në Spanjë ato shiten me 1 euro për kilogram. Panorama është e njëjtë për një mori produktesh të tjera bujqësore. Kjo ka bërë që gati gjysma e bujqësisë franceze të përjetojë krizën më të keqe në 30 vitet e fundit. Dampingu është një praktikë ndaluar në tregtim botërore, por Bashkimi Evropian është një treg i vetëm, e një gjë e tillë është vështirë të parandalohet. Qeveria franceze ka vendosur që t'u ashtyjë për më vonë pagesën e taksave fermerëve me qëllim që t'u ofrojë një lloj lehtësie, por ata kanë bërë të ditur se kjo është e pamjaftueshme. Vite më parë ky fenomen nuk ndodhte, pasi Bashkimi Evropian kishte mekanizmin e subvencionit për bujqësinë. Prodhimet franceze për shkak të kushteve dhe standardeve shumë më të larta të sigurisë rezultojnë më të shtrenjta se në vendet e tjera evropiane. Por fermerët mbijetonin për shkak se subvencionoheshin për këtë ndryshim në kosto. Ndërkohë tani subvencionet nuk lejohen më. Nga ana tjetër, në kundërpërgjigjet e embargos që Bashkimi Evropian ka vendosur ndaj Rusisë, kjo e fundit ka vendosur embargo ndaj pjesës dërmuese të prodhimeve bujqësore nga Bashkimi Evropian.
Në këto kushte, një pjesë e frutave, mishit apo qumshtit dhe nënprodukteve të tij, e cila shkonte më parë drejt Rusisë, tani është hedhur në Francë me çmimin e kostos, duke bërë që fermerët e vendas të ndërmarrin hapa të tillë drastik. Pavarësisht se autostrada drejt Lionit tashmë është liruar, problematika mbetet dhe protesta vazhdon. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Ju kujtojmë se Televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë Televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë Televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.